Po në kohë të xhaxhit, si i thoje o hoxhë? Allahu i Lartësuar është Krijuesi i gjithësisë. Krijesat shkojnë, lindin, vdesin. Krijuesi, Allahu i Lartësuar ka qenë para Enverit. Zoti i gjithësisë, Allahu i Lartësuar mbeti edhe pas Enverit. Allahu i Lartësuar adhurohet në trojet tona. Është adhuruar para se të vinte Enveri dhe vazhdoi të adhurohet edhe pasi iku Enveri. Zoti i gjithësisë është fuqiplotë, Allahu i Lartësuar është i fuqishëm për gjithçka. Zullumqarët, mizorët, sado që të mundohen me e ndal adhurimin e të Madhit Zot, nuk ia arrijnë dot. Krijuesi i gjithësisë është absolut në gjithçka. Allahu i Lartësuar përmendet dhe thirret ezani pesë herë në ditë. Zoti i gjithësisë, ne adhurojmë Allahun e Lartësuar vazhdimisht. Allah, Krijuesi i gjithësisë. Emri i Tij është përmendur në trojet tona vazhdimisht dhe vazhdon të përmendet dhe e lusim Allahun e Lartësuar që vazhdimisht të përmendet emri Allah. Minaret e xhamive vazhdimisht thërrasin Allahu Ekber pesë herë në ditë. Allahu është më i madhi.